Presidenti i Kroacis, Zoran Milanoviç, si udhejkësi një vendi antar të NATO-s dhe bashkimit Evropian, inkurajoj Shqiprin se do të ambështes për antarësim në Unionin politik të kontinentit Evropian dhe nuk hezitoj të kritikon të Serbin për njëjarit e fundit në verit e Kosovës. Presidenti Kroat është ndër të pak të zyrtar të lartë të Evropës jo Shqiptar, që ka kërkuar kudo do njohin e pavarësisë e Kosovës. Vucic nuk është përgjigjur ende dhe do të duhet të përgjigje për këtë gjë. I qëndroj asaj që kam thënë më herët se sankcionet të caktuara kolektive nda i qytetarve të Serbis nuk do të sidhnin asgjë. Qëfar të bëjmë? Duhet të presim. Besoj që Vucic është në mpresionin e të gjithve për të në dhënë për e qarta që të kuptojmë se qëfar kanë gjarë. Pra nda kërkoj edhe pak durim dhe besoj se vendimet nuk do t'i marrë kuratësia, por do t'i marrin të gjithë. Presidenti Begaj e tërgoj se si ka biseduar me homologun kroatë për të gjitha temat që shqetsojnë Balkanin, Evropon, deri dhe mësimet që duen zirë nga konflikti fundit në Izrael. Gjithashtu, i konfirmova presidenti Milanovic më e Shqipëris për kandidaturën e Kroacis në këshirën e sigurimit të komëve të bashkura për perullën 2030-2031. Nda mendimin se si dialogu mbetet e vetë mja rrugë për normalizimin në mardhënjë Midis Kosovës dhe Serbis, deri në njojën e tyre reciproke. Presidenti u prit të mërkurën në mëngjes me ceremoninë protokollare të rastit, Ndërsa pas mes ditës, i adresoj kuvendit të Shqipëris i mesashtë të posatëshëm politikë, gjatë të cili të regojë mbështetjen pakushtet të kruacisë dhënë Shqipëris nga vendit i. Ti.